Çdo kujton që kjo vaska, Ilnisa dhe Meritoni thumbojnë Eglën. Ilnisa agolli dhe Meritoni mjekishin ndodhen me pushime në Turqi, aty ku po kalojnë kohë vetëm me njëri tjetrin. Ditën e sotshme Ilnisa ka bu. Ditën e sotshme Ilnisa ka postuar në Insta story dhomën e përballë saj ndodhet një vask. Ajo i ka drejtuar një pyetje thumbuese Meritoni që duket se e ka për Eglën. Ty të bëj një pyetje. Kjo vaska të kujton ndonjë gjë? Dëgjohet teksa thot ajo me ironi. Meritoni shef vaskën e më pas nisi qesh me të madhe. Kujtojmë se brenda shtëpisë në Big Brother, Egla u bë viral me pamjet e saj teksa lahej në vaskë, madje aty ajo ka pasur një përplasje me Meritonin dhe Ilnisën.